Shefi i grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim Izzet Mexhiti as nuk i pohon e as nuk i mohon zërat se në kuvend do të ngrejë interpelant për dy ministrat e partisë së tij, zëvendës kryeministrin e parë Artan Grubis dhe ministrin për punët e jashtme Bujar Osmani. Tash as nuk e pohoj, as nuk e mohoj këtë gjë. Deri në mbarimin e 100 ditëshit të qeverisë, nuk do të prononcohem. Do të flas pas 100 ditëshit. Televizion 21 kërkoi qëndrimsi nga zëvendës kryeministri Grubi, po ashtu edhe nga Osmani, por nuk morëm asnjë reagim prej tyre. Kjo nuk është era e parë që përflitet për interpelancë të qeverisë. Para rreth një muaji këtë gjë e përmendi Blerim Bexheti, po ashtu kuadri i BDI-s. Është një rregull e pashkruar në tërë kontinentin tonë, 100 ditë që i jepet qeveris, nuk i ngritet as interpelancë, kështu me radhë, dhe normalisht pastaj duhet... Që ishma përmendet interpelancën? Pastaj duhet me vazhdu me punu. Interpelancë paralajmëron edhe VMRO dhe PMN-ja për të kërkuar përgjegjësi për blokadën e Bullgarisë në rrugën eurointegruese të Maqedonisë. Ipotekot në slenë në të nedela sakame da pokrene me iniciativa vë sobranijeto za interpelacija na vicepremjerot za eurointegraciju, gospodinot Nikola Dimitrov, bideći toj кажуваше дека треба да гласаме за Европска Македонија и дека договорот со Бугарија ќе ни ги отвори вратите на ЕУ. Për të njëjtën arsye, Durrej që kërkon edhe opozita shqiptare, e si rrjedhoi mbështet edhe interpelancën. Sot unë kërkova dorëheqje të ministrit të punëve të jashtme, po ashtu dorëheqje të kryeministrit dhe të ministrit për bashkimin evropian. Dhe është e logjikshme që kërkon dorëheqjet për krahësh edhe interpelancën e kujt do ministrit të kësaj qeverie. Abe, por unë nuk besoj që interpelanca do të shërbej për gjë. Interpelanca do të shërbej vetëm për debate politike. Interpelanca është institut kontroli që mund të parashtrohet për veprimtarinë e çdo bartësi të funksionit publik, qeverisë dhe çdo antari të saj individualisht. Interpelancë mund të paraqesin më së paku 5 deputet. Ajo parashtrohet me shkrim dhe i drejtohet qeverisë ose bartësi të funksionit publik për punën e të cilit ka të bëjë interpelanca. Pas marrjes së përgjigjes së interpelancës hapet debati në kuvend, që përfundon me votim që shpreh kënaqësinë ose pakënaqësinë e kuvendit me sqarimet e marra nga bartësi i funksionit publik ose i qeverisë. Mungesa e kënaqësisë së kuvendit mund të shërbejë si shkak për ngritjen e përgjegjësisë politike ose dorëheqjen e qeverisë ose të bartësit të funksionit publik.